sepse un jam 12 herë gjysh. I kam 12.000 pavembesa. Kur po ju shof juve, zemra pumbohet krit lule e mal me gjethe, me gjelbrim, me bukurin, me krej. Lule ku po ju shof. Jojni edhe nipa edhe mbesa të mbarë shqiptaris, jojni të këti vendi dhe bekum nga Zoti i madh. Jo, gjyshe tua janë, nanat, motrat, janë duart më me vlerë të grave në Kosovë. Juve, nanave, motrave, keqë keni fis juve nga bota femërore. Jeni pjesa edhe njerë po them më me vlerë e shqiptaris, ju bekohet Zoti i madh. A e dini që ju du shumë për një zot po shumë? A gran, unë gjithandej këndoj atje, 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 bla, bla, ku di janë. Kjo ka me mbet në kujtesën time, të shpirë të më mojë. King, unë nuk jam king, unë jam vesni Agja Sabri Zali. Unë jam, sikur se aji që i pastron rrugët, sikur se unë jemi njëjtë. Zoti na ka krijuar, po zemër. Unë vetëm rastësisht këndoj, e këtë punë bëj me zemër, po si e bëj, unë nuk e di, ju e dini më mirë, ju zemrat e mirë. Vesh po du me juru me shpirt e me zemër, edhe jemi krenuar gjithë shqiptaria të dua dhe unë të shumë. Ma zemër, me një përullje për ju në që. Qenë një intelektual, një diplomat, një patriot, një doktor profesor, një shkëllqesi nga krusha e madhe që emri i ti. Sa të shtoka me njerës, në borë shqiptarin nuk ka për të harruar doktor profesor u këshin hoti. Nuk e këtë zoti i madh juve, ju tua ma shumë t'in botë, faleminderit shumë nga zemra që keni ardhur. Zoti është me juve, e dini pse. Nga Prishtina deri këtu, shi, shi, kur panal, kur erdha këtu, e ndani Zoti shiu për juve. Sepse ju, ju to edhe Zoti, edhe toka, edhe njerëzimi, edhe krejt. Ju tua shumë, dhe ju tua